që është legjitime, pa dyshim që nuk është e drejtë për jashtimi i, ose heqe e fjallës, së rreth çerek milioni shqiptarve, a që përfaqësojnë 23 deputet të opozitës, ka shumë gjëra të cilat nuk shkojnë këtu. Ka një këshill të hershme latine të cilët as demokratët e dieshëm, më socialistët e sotëm nuk e kuptojnë, e refuzojnë madje. Ajo thotë që edhe ke kundështari më i egër tento të gjesh arsye. Në një moment të caktuar, maxhoranca do të duhej, besoj, të kërkonte arsye për sjelljen e opozitës. Pse është e tillë? Është e frustruar sepse ka hyrë në vitin e 10 së qëndin minorancë, dhe me çduket shanset për përqendrim pushteti edhe mbas 2 vjetësh janë të vogla. Vazhdon të jetë shumë e frustruar për shkak të ndarjes së saj të brendshme, në të cilën ka dyshime të arsyeshme që Edi Rama dhe kjo maxhorancë është bashkëaksioner në nxitjen e ndarjes me të opozitës. Është e frustruar sepse gjithmonë dhe më pak fjala e saj ka peshë në një parlament i cili dominohet nga socialistët për pak numra, për se sare do të thotë për Lenc, nëse nuk ka peshë, po pse nuk e le Edi Rama, pse ka frikë nga fjala, pse do ta ketë kështu? Nëse fjala e opozitës nuk ka peshë, dëgjoj se unë shkoj ca më tutje akoma. Jo, dakor, po nëse më vjen vetëm një gjë kam se e devijove debatin prap. Se po ti do bën autopsi opozitës. Vetëm një pyetje. Më dëgjoj. Autopsia i bëhet të vdekurit. O Ervin. Këtë po bën ti për ti thua opozita nuk ekziston. Opozita është shpërndar, Rama do fitojë zgjedhjet, po dakord ti më. Do të mos e më duket se po them kredi të gjë. Mund të bëj një pyetje, nëse më lejon. Se kam shqetësim ose u kam një po themi, okay, duhet mbroj interesin publik edhe ju mendoj që keni interesin publik. Por është shqetësimi. Po më dëgjosh mua do ta mbroj më mirë interesin. Po më shumë, opozita është e mbaruar me lamta. Po nuk thash këtë. Po po ta them unë, çfarë ta marrësh këtë. Tani një pyetje kam. Po mirë, më mbaj para dhënien në xhep se nuk më intereson. A do të shqetësohen që ai shkel kushtetutën këtu? Këtu është diskutimi. Po prap. Vim të diskutimi këtu. Ky diskutim. Hiqet se çfarë. Ne mund mos kemi se kjo nuk është çështje forcë, është çështje të dëgjoj një sekond. Tani më dëgjoj. Shkel kushtetutën ai këtu. Do më dëgjosh? Po do më dëgjosh se unë do shkoj ca më për tek sa. Sepse të flas. Po dakord, po tash. Atëherë të thash. Kjo është pyetja. Të gjitha këto frustrime të opozitës janë normale, të cilat do të sjellin reaksionin e saj. Edi Rama nuk i bën këto pyetje. Nuk i bën këto pyetje për një arsye të thjeshtë. Tentoni të hyni në mendjen e tij kur ai shikon ato pamjet e parlamentit, nga i cili ai ka krijuar vetë, ka vetë krijuar, më saktë, prej kohësh një lloj